Artisti Rinj janë fitues të edicionit të dytë të konkursit OAS, realizuar nga Galeri 70. Adela Tufa, Inda Sela dhe Silvina Sufi janë tre piktorët e rinj të cilët, me punët e tyre, krijojnë një rrëfim për peisazhet e ndërtuara dhe praninë njerëzore, e cila shpesh nuk kuptohet se sa tregohet. Një koment për jetën bashkohore. Ne jemi me Silvina Sufin, I cili ndan impresionet prej fituesi. Kur këto konkurse bëhen këtu në Shqipëri tek vendi jon, atëherë është diçka shumë e mirë, le të themi, sepse janë shumë të pakta për të thënë drejtën. Dhe besoj se të gjithë ne që merremi të paktën që jemi në këtë rrugën e artit, për këto konkurse duhet të japim impenjimin tonë dhe të marrim pjesë. Pastaj nëse përzgjidhemi, siç u përzgjodhëm këtu ose nuk përzgjidhemi, është diçka tjetër e cila besoj se nuk duhet të na ndikojë për atë vazhdimsinë tonë në pjesën e artit. Si ishte kjo eksperiencë? Shumë nga zëna fitha e deri tani. Atëre, si eksperiencë, mund të them se ishte shkëlqyer, sepse gjithë shka funksionoj ashtu si që duhet dhe jo si që mund të mendohet se ndodhë zakonisht në për konkurse. Gjithë shka thirja ishte apur për gjithë artistët e rinj, le të themi, që donin të merrin pjesë me zhanret të pikturës, të multimedias, dhe me thëmë të video artit, apo të fotos. Besoj se gjithçka shkoi mirë sepse ekspozita u prit mirë nga shikuesit, pati atë impaktin e vet tek shikuesit. Dhe sigurisht ishte edhe gjetja e kuratores që bashkimi i këtyre punëve, i peisazheve dhe i pikturës që është një figurë të jepte atë impaktin që duhej. Ti ke zgjedhur katër vepra. Po, zgjedhja në fakt, sa po thash, ishte kuratores. Dhe tre nga pikturat janë peisazhe dhe katërta është figurë. Aty është prezantuar një figurë femërore, le të themi, në interior, pra brenda një shtëpie. Dhe në këtë rast zgjedhja ishte që nëse kjo figurë është, do të thënë, është lidhja e asaj që ndodh jashtë saj. Në fakt, unë shikoj që ti vazhdo në të njëjtën hapësirë, je në hapësirën tënde, në atë realitetin që ne shikojmë për ditë, po duket sikur nuk e shikojmë, e kur e shikojmë në një vepër arti, na fal magji. Po sigurisht, po sigurisht. Kjo është ajo që unë mundohem të pak në t'jap me pikturat e mia. Këto janë gjërat që mua më bëjnë përshtypje, ato gjërat e vogla që na ndodhin për ditë, ato situatat që mund të duken paksa edhe absurde, por që ne jemi mësuar tani t'i shohim edhe nuk na bëjnë as përshtypje. Por përshtypja dhe ku në është sepse shikojmë ato pjesën e anës vizuale, le të themi. Cila ishte impakti kuratorës për veprat e tua konkretisht? Atëre, veprat të cilat unë prezentova ishin shumë, por këto 4 vepra u zgjodhën si pjesë për të qenë në harmoni bashkë me veprat e tjera të dy vajzave, të Inda Selës edhe Adela Tufës. Prandaj këto 4 piktura besoj se qëndrojnë mirë dhe në harmoni me gjithë pjesën tjetër të ekspozitës. Ke një optik, një opinion për veprat e prezentuara nga dy artistet e tjera? Po sigurisht, unë nuk është se mund të gjykoj të tjerë, por unë e shikoj atë që vajzat kanë bërë në këtë rast në ekspozit dhe ndihem mirë që kjo është një pjesëmarrje ku ne të tre, si me thëmë, fituam për të bërë këtë ekspozit. Kur fiton një konkurs, çfarë ndjen artisti? Normale që ndihet mirë, sepse si thash, këto pjesëmarrje, këto konkurse janë shumë të pakta këtu tek ne dhe edhe hapësirat e ekspozimit janë akoma më të pakta. Kështu që për çdo konkurs që fitohet është një gëzim i madh, sepse është ajo që çdo artist, çdo piktor, çdo artist i rrymave të ndryshme, le të themi, do që të shfaqet, do që njerëzit ta shohin. Përderisa ne po punojmë ditë për ditë për vite të tëra rresht, dhe puna jonë besoj se duhet të shikohet, të shihet edhe të shijohet nga publiku. OAS 2021 është një iniciative Galeri 70. Me qëllim për të krijuar hapësirë të rinjve. Këtë vit veprat u vlerësuan nga një jury ndërkombëtare, me artistë huaj është shqiptar, kuruar po ashtu nga një optik profesioniste greke. Kjo ishte një iniciativë që neve e nisëm gjatë pandemisë dhe ishte një kënaqësi e jashtëzakonshme të shikoje aktivizimin e energjive të artistëve të rinj. Kështu që kjo na dha dhe motivimin që ta kthejmë këtë në një aktivitet të përvitshëm dhe organizuam OAS 2021, i cili ka filluar në mars me thirrjen e hapur për artistët e rinj dhe është mbyllur në maj
në maj është bërë, është bërë përzgjedhja e punëve të prezantuara dhe në fund qershorit u njoftuan artistët fitues. Këtë vit kemi tre artistë dhe procesi I përzgjedhjes dhe gjithë organizimi Oazit pati një erdhi në rritje, në një rritje cilësore. Arritëm të krijonim një juri ndërkombëtare dhe arritëm të bashkëpunonim me një kuratore nga Greqia, jo vetëm kuratore, por dhe galeriste. Dhe kjo është një gjë e rëndësishme, galeriste në Nitra Galeris, sepse krijon ndërkohë këto urat e bashkëpunimit që neve si Galeri 70 prej 5 viteve përpiqemi të ndërtojmë për promovimin artistëve tanë. Kjo hapësirë e re këtë vit, eksperienca që solli kuratorja ishte shumë interesante, sepse ajo arriti, domethënë, të zgjeroj gamën e përzgjedhjes veprave. Artistët erdhën me propozimet e tyre dhe u përzgjodhën pikërisht për talentin dhe originalitetin në punën e prezantuara, por kuratorja arriti të ndërtojë një dialog midis tre artistëve të cilët në parim nuk kishin ardhur këtu për t'i folur njëri tjetrit. Çdo kush që e shef sot këtë produkt të ekspozitë nuk e kupton që nuk ka qenë një ide fillestare mbrapa saj dhe këto janë një zgjedhje rastësishme që vinë së bashku. Gjëja tjetër që më pëlqen është që të tre artistët e përzgjedhur janë të moshave midis 20, 22-23 vjeç dhe kjo sjell padyshim sjell një freski në atë që Galeri 70 përfaqëson në tregun e artit. Ata vinë njëri nga Vlora, njëri nga Peshkopia të lindur të paktën dhe njëri nga Tirana. Kështu që kemi një përfshirje të gjithë krahinave. Kështu që edhe kjo ishte një rastësi e bukur, jo e kërkuar, por ishte rastësi e vlerësuar. Dhe nga ana tjetër kemi një kombinim midis artit tradicional, të cilën tek brezi I ri e shohim shumë mediave, domethënë në Shqipëri, shumë më shumë se sa ç'ndodh me bashkëmoshatorët e tyre nëpër botë, me multimedia që vjen kësaj radhe nga Indasela dhe kjo është I sjell gjithashtu një freski tjetër ekspozitës. Jemi shumë kënaqur me këtë. Unë gjykoj që është sfiduese të kesh një juri të huaj, një kuratore të huaj dhe ta përshtatësh në realitetin artistik shqiptar. Është vërtet e tillë? Është një sfidë, por mendoj që është gjithmonë një pasuri që i vjen galerisë. Është një pasuri dhe një rritje profesionale, rritet kërkesa dhe ndaj vetvetes, ndaj artistës, ndaj asaj që neve prezantojmë. Galeri 70 ka një numër artistësh që janë të konfirmuar në treg, kështu që vetvetiu kërkohet që edhe artistët e rinj që vinë në këtë hapësirë të sjellin atë premtim artistik që galeria përpiqet të sjellë për tregun shqiptar. Mirë po, ndryshe nga një artist profesionist për cilin ti mund të shohësh se çfarë të shkuar e ka, mund të përzgjedhësh, artisti I ri ende nuk është pjekur për të sjellë diçka. Kështu që në këtë moment, roli I një jurie dhe roli I një kuratorie janë të domosdoshëm për këtë. Dhe kjo është e vështirë, ka shumë punë pa tjetër, por produkti final të bënd të harrosh gjithë lodhjen edhe gjithë mundimin që ka pasur për të arritur dërin këtë pikë. Ka shumë punë, e thatë shumë bukur, sepse Galeri 70 është shumë intensive këtë periudhë. Data 9-10 pret një tjetër event shumë të rëndësishëm. Po, falimderit që e sollët vëmendjen tek eventi artit që neve do të organizojmë këtë vit në bashkëpunim me ambasadën greke. Edhe kjo është një tjetër traditë që ne po përpiqemi të vendosim për artet pamore në Shqipëri. Vitin e kaluar patëm një bashkëpunim me ambasadën suedeze dhe organizuam një ankand arti edhe me një dimension bamirësie. Menduam që publiku e priti mirë këtë format, artistët e pritën mirë dhe solli një bashkëpunim midis artit, midis kauzave sociale dhe midis një përfaqësie diplomatike dhe në tuorku që ata përfaqësojnë në vend.
këtë vit, po e bëjmë këtë bashkëpunim me ambasadën greke, të cilëve ju jemi falënderues Aziz Kutohet që pranuan të jenë së bashku me në këtë event harti. Do të jetë në hotel Maritim Hotel Plaza Tirana, më datë 9 dhjetor, ora 6. Si gjithmonë, ne përpiqemi të sjellim gjëra të reja për çdo event arti që krijojmë dhe këtë radhë ajo që kemi propozuar për Ardashtit është edhe platforma Air Actioner që është online, domethënë njerëzit mund të futen, të bëjnë një ofertë online për një vepër që ju pëlqen dhe të eksperimentojnë atë që është një praktik normale për të gjithë ardashësit në plan ndërkombëtar. Kjo mundësi ekziston edhe në platformën Artsi, ku ne jemi prej 3 vitesh, por këtu është ai emocioni ankandit. Po vë një ofertë, ofertat, do më thonë, veprat janë përzgjedhur në mënyrë të tillë dhe ofertat bëhen në mënyrë të tillë që çmimet të jenë të aksesueshme për të gjithë publikun dhe për të gjithë ata që e pëlqejnë artin. Edhe Ankandi përfaqëson një kombinim të artistëve shumë të mirë pamor shqiptar, kryesisht të artistëve që kanë ekspozuar me Galeri 70, sepse një gjë që përpiqemi të përcjellim tregut është që fakti që një institucion dhe një galeri që ndron në mbas artistëve është një domosdoshmëri për të siguruar zhvillimin e tyre të qëndrueshëm, aksesin në tregun ndërkombëtar edhe në instrumenta të reja, siç janë ankandet online për shembull që promovojnë artin. Kështu që kemi futur edhe në këtë radhë një artiste të re, e cila vjen me një skulpturë. Dhe zgjidhja e një skulpture ishte pikërisht për llojin e bamirësisë që ka ky ankand. Ankandi do të dhurojë një pjesë të fondeve për shoqatat e personave që punojnë me komunitetet e personave me probleme në shikim, që nuk shikojnë dhe nuk dëgjojnë. Dhe kur përzgjodhëm këtë bamirësi e cila u propozua nga ambasada greke, ishte, okay, ne shijojmë gjyrat. Atyre, çfarë është një person që nuk shikon, çfarë mund të shijojë? Ai mund të shijojë format. Kështu që për këtë arsye e kompletuam ofertën edhe me një skulptur. Dhe pse jo të jepnim shansin një artiste të re. Besoj se do jetë një aktivitet i bukur dhe shpresoj që njerëzit të vinë të jenë pranë. Kam bindjen që po. Ju faleminderit.